Den är ju. Ja, vendim en avokat, ose mundem. Me çemi shtojmë të prisë 2-3 orë. Ne avokatën e që do ne përgjigjemi në avokat. Përgjigjet jo, po bëni fytyrë si do. Avokat, çka ndodhi sot? Ju një gjykata po vendim. Ana tregoni çka ndodhi sot. Kësaj dëgjimore, i paçë të pretendimit, thotë prokurorët vetëm tash pritet vendimi. Ju jeni avokati i çetit klientit? Jo. Me ganitet. Aha. Diçka tjetër çka gati ka duk ganitet para trupit, gjykues, kemi diçka? Deklaruar. Është ndërmi, ishte. Ndërsa klienti juaj ka pranuar pajisje. Gjatë keni qenë në të pyetë në polici kanë thonë se është pranuar pajisja. Po pyeti policin, po pyeti policin. Jet. Ai ka pranuar? Ana, po në një adicion.